crossbreed even from lodge and the police to the worship. Can Kapushunya Jusort after in bit. I feel not armed. The sky is much on the passing meter because the capsule defect. Edhe ka shlesh për do pen që janë në për parcelat private edhe ka metë në fush. Pas të moment, jetë në moment të në që kanë se ka kërsit, ajo ka kërsit në të malë, si të bomë të këtë barive këta që kanë një, edhe kanë shku, kanë kënë do njëzë aty, po ta si kanë lanë këta mua fuot, ta kanë menua të se mos janë policia, janë dikush të shtetit që kanë punë të veta, edhe ka ardhë i fuoristrade i ka marrë. Po po, i ka tha një njeri, mos u afroni se jena në punë këshon. Pas ta kanë menu se janë policia, dikush. Ishin gjithë armatosur këta persona? Po, kush dhe nga? Era erës, ju si kryeplak, keni konstatuar parcela me kanabis dhe keni denoncuar në pratë zonë? Po, ka ka një parcela tjetë që jashtë eliminuar nga policia, bashkëpunim me informacionet, dhe janë nga 50 metrë lakë nga avionit. Të jam unë, janë. Ka diçka brënda të dyshimt, me që jeni 10 metrë lakë? Po, kanë marë më që kanë pasatë, se kanë fuoristrade, kanë arë makinë tjera, si kanë parë njëzit, se ka atë avion. Ata, si mësatime, si sojnë, kanë parë diçka të marë me dërku makinë,